Në mbështetje të ambasadës së Francës, më pas komunës së Prishtinës, Aleancës Franceze dhe Kino Armatës, si dhe Termokis, është hap edicioni i parë i festivalit të filmit francez, në kuadër të cilit do të shfaqen 14 filma. Kino në Shehër do tjetë i hapur për publikun e Prishtinës, natyrisht edhe për të ardhurit e tjera, të cilët dëshirojnë që të shohin filma francez, do tjetë i hapur deri më datën 29 gusht. Rreth këtij festivali do të bashkëbisedojmë me drejtoreshën e Aleancës Franceze, Anne-Sophie Verrier, të cilën e kemi të ftuar në studio. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, ju falenderoj për ftesën. Faleminderit nga ana juaj. Dhe gjithashtu e kemi Valentina Kapitin, e cila është përgjegjëse për kulturë në Aleancën Franceze, që sot do ta kemi edhe në rolin apo në cilësinë e përkthyses. Valentina, mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Mirë, do të fillojmë pra me bisedën. Ky është festivali i parë faktikisht që po bëhet në qiell të hapur. Sigurisht sezoni i verës e bën të veten dhe të shohësh një film në një ambient të hapur, kjo bën që të ndihesh edhe më mirë. Festivali është hap me datën 13, do të thotë pardje. Na tregoni pak se si ishte hapja, interesimi i publikut për të parë filma francez. C'est le premier festival en plein air et comme c'est la saison de l'été, est-ce que vous pouvez nous parler de l'ouverture? L'ouverture de ce festival, c'était avant-hier. Comment c'était passé? On a eu la première soirée du festival donc avant-hier, mardi, sur le Chéchi devant le Kino Armata. Festivali është hap partjer në Sheshin, në Shesh, te Kino Armata. Avec un petit court-métrage d'animation. Et ensuite, on a eu le premier grand film de ce festival qui s'appelle L'Arbre avec Charlotte Gainsbourg. Me një fillimisht metrazhit shkurt, pastaj me një film të metrazhit gjatë, i cili ka titullin L'Arbre, të regjisorit Charlotte, aktorës Charlotte Gainsbourg. Ça s'est très bien passé, on est content, on a eu pas mal de public, on était content aussi de voir qu'on pouvait organiser comme ça un film en plein milieu de Pristina, en plein air, pour que tout le monde puisse venir et en profiter. Donc c'était vraiment une belle soirée, on a eu de la chance aussi avec le temps. C'était une réussite. Hapja ka qenë shumë e mirë, ka pas shumë të interesuar dhe kemi pas fat me kohën që koha ka qenë e mirë dhe gjithçka ka shkuar mirë. Po, Aleancën Franceze, në fakt, ambasadën franceze gjithashtu në Prishtinë ju kemi për një kohë të gjatë dhe keni realizuar në vazhdimsi, do të thotë edhe gjatë viteve paraprake, aktivitete të ndryshme për publikun shqiptar. Pse vendosësh që të hapni edhe festival filmit, të thotë, ky është i pari i cili mbahet në qiell të hapur? Ka qenë interesimi i opinionit apo cili është qëllimi i hapjes së këtij festivali? On sait que l'ambassade de France et l'Alliance française, ils organisent des activités culturelles en continuation et on les a suivis toujours. Pourquoi vous avez décidé de commencer avec un festival de films en plein air? Alors, en fait, c'est parti d'un constat, c'est que souvent dans les grandes capitales et à Pristina également, le mois d'août c'est un mois assez calme, la plupart des gens sont partis en vacances, mais c'est vrai que pour les gens qui sont encore là, qui travaillent, qui ne peuvent pas partir en vacances, il se passe pas grand-chose en fait au niveau culturel. Atëherë në qytetet mëdha, sidomos në kryeqytete gjatë muajit verës, sidomos në gusht, është qetësi edhe shumica njerëzve ikin, shkojnë për pushime, nuk ka shumë organizime, kështu që kemi menduar që do të ishte një ide e mirë që të fillojmë me një festival të filmit në qiell të hapur. Donc du coup, nous, notre idée en fait, c'était d'organiser quelque chose pour les familles qui étaient restées, pour les enfants qui n'ont pas forcément eu la chance de partir en vacances. Et c'est une idée qui a aussi intéressé le Kino Armata, le Termokis, et on a eu la chance d'avoir, comme vous disiez, le soutien aussi de la municipalité de Pristina.
Atëherë qëllimi ka qenë që të organizojmë diçka për familjet, për trit edhe për fëmijët, sidomos që nuk kanë shkuar pushime, të organizojmë një aktivitet të tillë dhe kemi pas fatin që me bashkëpunu dhe me Kino Armatën edhe me pas mbështetjen e komunës Prishtinës. Po, në fakt është përzgjedhja e 14 filmave. Si është bërë përzgjedhja këtyre filmave, duke ditë që filma francez pra ka shumë, si është bërë përzgjedhja e këtij repertori? Çfarë filma janë këta? Të kujt janë temat deri diku do të filmave, në mënyrë që ta informojmë edhe publikun të di pra se çfarë do të ketë dhe çfarë ka rastin që të shoh. Il y a 14 films pendant ce festival. Comment est-ce que vous avez choisi les films? C'est quoi le sujet de film? Comme ça, on peut informer le public kosovar. Alors, en fait, la manière dont on a choisi les films, d'abord, c'est donc en discutant avec le Kino Armata et le Thermokis de voir un peu quel type de festival on voulait proposer et pour quel public. Atëherë fillimisht kemi bisedu me Kino Armatën edhe Thermokis, çfarë filma kishim mujt me përzgjedh edhe çfarë filma mund të ju interesoj publikut. Et une fois qu'on a décidé de se concentrer un petit peu sur le public famille, jeunes adultes, on s'est dit que tout ce qui était thème de la nature et de l'environnement, c'était des thèmes qui étaient assez importants au Kosovo comme partout dans le monde en fait. Pastaj kemi menduar që gjitha temat që kanë të bëjnë me familjet, me trit, me fëmijët, do të ishin tema interesant për këtë festival, ndërsa domethënë kemi vendosur që temat janë për natyrën, ambientin edhe rinin. Donc c'est comme ça qu'on a choisi ces thèmes-là et ensuite, dans ces thèmes, on a essayé de trouver des films qui touchaient un petit peu des personnes différentes. Donc par exemple, ce soir, au Thermokis, il y a un documentaire sur la permaculture, donc qui est une forme plus respectueuse de l'environnement d'agriculture. Sot, për shembull, kemi zgjedhur një film që do të shfaqet në Thermokis dhe që ka të bëjë me agriculturë, permaculture. Et par exemple, la prochaine séance au Kino Armata, pour le coup, ce sera une séance de courts-métrages qui seront plus, eux, à destination des enfants. Donc il y en a vraiment un peu pour tous les âges et tous les intérêts. Ndërsa filmi tjetër që do t'japet në Kino Armata është më shumë një film për fëmijë, pra do të ketë filma për gjitha moshat edhe për gjithë publikun. Kjo më duket që është edhe një e mirë që është bërë që ka përzgjedhje të repertorit të filmave për fëmijë, duke ditë që fëmijët pra ka nevojë që të njihen qysh në moshat e hershme edhe me kulturat të tjera, sidomos me kulturën franceze, me që gjithë filmat janë francez. C'est bien que vous avez choisi les films pour les enfants aussi, parce que les enfants ont besoin de connaître plus la culture française, et comme on sait que tous les films sont en langue française. Alors ce sont tous des films qui sont des productions ou des coproductions de pays francophones. Donc par exemple... Gjithë filmat janë të produksionit ose të një coproduksioni francophone. Par exemple, le premier film qu'on a eu, L'Arbre, c'était une coproduction franco-belge. Mais comme ça se passait en Australie, le film était en anglais. Après, la plupart des films sont quand même en français, avec des sous-titres en anglais. Filmi I parë, për shembull, L'Arbre, ka qenë një koproduksion francez-belg, po me që ngjarja zhvillohet në Australi, filmi ka qenë gjuhën angleze. Edhe pse shumica e filmave domethënë janë gjuhën titruar, po franke titruar në shqip. Të titruar ishin të gjithë në anglisht, në bazë të informacioneve që I mora. Po, mirë, gjatë ditëve vijuese, çfarë filma do të ketë? A do të veçoni diçka nga përmbajtja e filmave, nga autorët apo nga aktorët të cilët interpretojnë këta filma? Do të thotë se do të kemi datën 15 dhe deri me 29 teksa ka filluar veç festivali. Aujourd'hui, c'est le 15, on vient de commencer avec le festival. Quels seront les films suivants? Est-ce qu'il y a un film s'il y a des films qui sont plus particuliers? Alors chaque soirée du festival est un petit peu différente en fait, comme je vous le disais.
Çdo natë është filmat janë të ndryshëm, si që thash. Donc ce soir, ça va être plus documentaire, donc peut-être un peu plus pour les grands adolescents, les adultes. Sot do të shfaqim një dokumentar që është më shumë për të rritun edhe për të ri. Mardi prochain au Kino Armata, donc des courts-métrages, des films d'animation plutôt pour les enfants. Të martën e ardhshme, Kino Armata do të shfaq filma të animuar që janë më shumë për fëmijë. Tu besoj se do të ketë edhe interesim më të madh shpërfqarjet e filmi animuar. Pour les films d'animation, on aura un intérêt plus grand. Ouais, je pense aussi. Et puis, ce qui est intéressant avec ces films, en fait, c'est que ce sont pas des films, du style blockbuster, en fait. Donc c'est pas des films qui seraient montrés dans des cinémas, par exemple à Cinéplex ou comme ça. Donc c'est vraiment en fait la seule chance qu'on a de les montrer au Kosovo, c'est en passant justement par un festival comme ça. Janë filmat, më thonë, që nuk do të kishin mundësi të shohin në Cineplex ose në kinema tjera. Prandaj kishin mirë që këta filma më ardhën mi pa fëmijët në kinema në Qiltapër. Në Qiltapër. Do të thotë në Shesh dhe në Kino Armata, do të thotë janë këto dy vendet. Jo, Kino Armata i shfaq filmat në Shesh, ndërsa ka edhe filma nga Termokis, të cilët shfaqen Vendi po mendoj për opinionin. me një kopsht, me një Donezhada. Po mendoj për zgjedhja vendi ku do të shfaqen të gjithë filmat do të jenë në Shesh në Qiltapër? Jo, do të thotë do të jenë në Shesh, edhe do të jenë me një kopsht, me një bashkë të Termokisit. Do të thotë aty jepën gjithë filmat. Është e rëndësishme gjithashtu që janë falas, do të thotë bileta është falas, janë pa pagesë dhe koha termini i shfaqjes së filmave? C'est de quelle heure les films? C'est à 20 h. Nga ora 8, më thënë, filmat shfaqen nga ora 8 edhe hyrja është pa pagesë, si që ta të vjen. Po, mirë, ky është festivali i parë. Në nëntori do ta keni edhe një festival tjetër, i cili do të mbahet, nuk është për herë të parë, në vazhdimsi. Çfarë e dallon këtë festival me atë të nëntorit? Ça, c'est le premier festival en plein air. On sait qu'en novembre, il y a le festival du film français, il y a longtemps qu'ils organisent. C'est quoi la différence entre les deux? Alors, le festival du film francophone en novembre, effectivement, c'est quelque chose qui est vraiment organisé depuis plusieurs années. Et là, en général, le but, c'est vraiment de montrer des films français récents. Et chaque année, il y a une thématique particulière. Donc, par exemple, l'année dernière, c'était l'anniversaire de la fin de la Première Guerre mondiale. Do të thotë festivali filmit frankofon ka vite të tëra që organizohet nga ambasada franceze, bashkë edhe me neve. Dallimi është gjatë këtij festivali shfaqen filma më të ri edhe çdo vit është një tematike ndryshe. Për shembull, vitin e kaluar ka qenë tematika për luftën, pasi që ka qenë edhe shënimi i 100 vjetorit luftës parë botërore, si sa? Et en général, c'est quelque chose qui est organisé aussi dans plusieurs villes du Kosovo. Donc l'année dernière, si je me souviens bien, c'était aussi à Prizren et à Beja. Dhe është një festival që organizohet edhe në qytete tjera të Kosovës. Për shembull, vitin e kaluar, nëse më kujtohet mirë, ka qenë organizuar edhe në Prizren edhe në Pej. Po, mirë, për festivalin për cilin pra po flasim tani sot këtu në Qiltapër, sigurisht se do të vazhdoj tutje do të dhe viteve të tjera në sezonin e verës, duke ditë që nevojat, kërkesat janë më të mëdha. Mirë po, zbesoj që do të mbetet vetëm Prishtina, vendi ku do të shfaqni filma. Sigurisht që do të zgjeroheni edhe në përpjesë tjera të Kosovës, ku mendoj se atje nevojat janë edhe më të mëdha. On parle du festival du film en plein air, comme c'est la première fois. J'imagine que vous allez organiser chaque année. Et est-ce que ça sera organisé aussi dans les autres villes, qui est vraiment une nécessité? Nous, on espère qu'on va pouvoir l'organiser tous les ans et que c'est un événement qui va se développer. Me organizuar çdo vit edhe që do të jetë një ngjarje që do të zhvillohet edhe më mirë çdo vit. Et voilà, c'est vrai que ce serait quelque chose
chose qu'on aimerait aussi éventuellement étendre à d'autres villes au Kosovo et pas seulement à Pristina, mais pour le moment, on y réfléchit encore. Edhe shpresoj që do ta organizojmë edhe në qytete tjera të Kosovës, jo vetëm Prishtinë, po për momentin domethënë ky është vetëm hapja dhe fillimi. Po. Mirë, unë ju uroj suksese në këto ditë të cilat shpresojmë të mos të jenë me shumë vapë si që shenë këto të kaluarat, por me që jeni në qiellin e hapur, një temperatura mirë dhe të mos ketë rreshtje, besoj se do ta ndihmojnë zhvillimin e festivalit tuaj. Je vous souhaite beaucoup de succès. J'espère que le temps sera bien, comme on a vu des jours très chauds. J'espère que ces jours, pendant ce festival, on aura de la chance et de ne pas y avoir la pluie. J'espère aussi. Shpresojmë edhe ne. Po, dhe për fund, me që jemi në fund të bisedës, si drejtoresh që jeni në Aleancën Franceze, po shfrytëzoj rastin që t'ju pyes pra planet e afërta natyrisht të Aleancës Franceze për projekte tjera të cilat do t'i keni. Comme on est à la fin de l'émission, comme directrice de l'Alliance française, j'aimerais bien vous demander quels sont les projets suivants de l'Alliance française. Alors, notre projet immédiat, c'est un camp d'été qu'on organise pour les enfants à la fin du mois d'août. Projekti radhës, me njëhershëm është një kamp veror për fëmijë që do të organizojmë në fund të muajit gusht. Ils vont avoir des cours de français et puis ils vont aussi faire des petits ateliers où ils apprennent à créer des vidéos et des films. Gjatë këtij kampi do të fëmijët do të mësojnë gjuhën franke dhe gjithashtu do të kemi disa punëtori ku fëmijët do të mësojnë si të krijojnë një lloj filmash. Et ensuite, vers la mi-septembre, on continue avec nos activités usuelles, donc les cours de français, les organisations d'examen, etc. Pastaj fillim të shtatorit do të vazhdojnë aktivitetet tona të zakonshme, siç janë organizimi i kurseve të gjuhës, testeve të frëngjishtës. Pastaj do të kemi edhe disa ngjarje kulturore, do të kemi një ekspozit të videolojrave nga Franca. Pastaj, pas asaj ekspozite, do të kemi edhe një ekspozit fotografisë nga një fotograf francez. Këto planet e afërta. Mirë, suksese në punë, faleminderit që ishit në emisionin tonë. Faleminderit edhe juve.